Përshëndetje atëherë, si do mbyllim një account Facebooku? Atëherë shkojmë tek Facebook dhe klikojmë tek këto tre vizat. Më pas shkojmë poshtë, shkojmë tek settings. Më pas e ulim poshtë, shkojmë poshtë deri tek account ownership and control. Më pas shkojmë tek kjo dyta deactivation and deletion. Më pas klikojmë në kjo delete account dhe klikojmë të continue to account deletion dhe accounti jon do fshihet.